Më lejoni të juroj mirëseardhjen në ceremoninë e përcjelljes së kompanisë së parë, e cila do të marrë pjesë në stërvitjen Brilliant Jam 2, që zhvillohet në Zagan, Poloni, nga data 17 deri 27 maj 2016. Stërvitja Brilliant Jam 2 është një stërvitje që NATO, në kuadër të NRF-s, organizon me disa shtete kontribuese në brigadën VJTF-16, ose si një ndryshe task force e forcave të bashkuara të reagimit shumë të shpejtë. Qëllimi kryesor i stërvitjes është të testohet dislokueshmëria e brigadës VJTF në afatet e përcaktuara. Është shumë e rëndësishme të theksohet se pas përgatitjes shumë të lartë nga ana ushtarake, pjesëmarrjes në stërvitjet brenda dhe jashtë shtetit, eksperiencës shumë të mirë në mbështetjen logjistike gjatë stërvitjes Trident Juncture 15, edhe në këtë stërvitje kompania e parë mbështetet plotësisht me fondet e Ministrisë së Mbrojtjes. Ky është një moment krenarie për Republikën e Shqipërisë dhe për forcën e saj të armatosur, që ne marim pjesë në një stërvitje të rëndësishme të NATO-s. Organizimi i një force të reagimit shpejt është patjetër një instrument shumë i rëndësishëm për të realizuar këtë mision dhe vendimarrjen që mori samiti i Wellsit. Ne duke parë të gjithë veprimtarinë tuaj stërvitore, gjithçka që ju keni bërë me sakrificë, me stërvitje, me djersë, tregon edhe njëherë se Shqipëria, megjithëse është një vend i vogël, po kontribuon në lartësinë e dur për të përballuar detyrat që NATO ka vënë përballë çdo antari të vet. Rasti i Shqipërisë është rasti demonstrues që tregoi se një vend i vogël mund të kontribuojë shumë për paqen dhe stabilitetin në botë, dhe për këtë ne kemi merituar falënderimin e gjithë partnerve të aleancës tonë. Duke rish faqur krenarin për të pjesmarje për Shqipëris në stërvitje të rëndësishme, ju uroj suksese në stërvitje, shëndet dhe arqi me detyra të realizuar. Faleminderit.